Ajo që duhet ne të luftojmë është stabilizimi ekonomik i vendit. Nuk ka ardhmëri të një kombi, të një shoqërie, pa stabilizim ekonomik. Andaj, duhet të fillojmë nga lufta e ashpër kundër korrupsionit. Korrupsioni është vepra më mallkuar në islam. Është kancer i shoqërisë. Nëse duam të gjejmë pse ka krizë në shumë vende të Ballkanit dhe të botës, mos habi, mos mundohet të gjeni përgjigje se çka është e përgjigje. Përgjigja qëndron në korrupsion, në keqpërdorimin e mjeteve që janë shoqërore, që unë i quaj vakuf. Në dhe këtu është segmenti kryesor, shumë letë mund të meret të atë pjeta e çështjes së zhvillimit ekonomik, nëse ne arrim të kemi kujdes dhe racionalitet në atë që punojmë në të mirat materiale shoqërore. Nuk e solla kot shembullin e bashkisë fetare islame, unë jam i një natyre që nuk vajtoj, por du të gjenjë fajn të gvetë vetja ime. Ne për 2 vite, 3 vite, ne ma mirë kemi kaluar kjo i habit dë njërës, ma mirë dhe ma stabil kemi qenë në kohën e Covidit, se sa që të kemi qenë ma heret, kur s'ka patur Covid, si e kemi arritu, të gjithë bashkarisht, tu fillu prej besimtarit e deri të kreu i bashkisë islamë.